إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الله نفالندروهم برمدريسة تي درزوهمي پركولمي انشتروهمي نغا اي فاليم بشتيتيا انديهم كركوهم vetëm ati i mbështetemi dhe vetëm në atë ndim dhe falje kërkojmë. Krijuesi, pronari, furnizuesi dhe mbikëqyrësi i gjithësisë, burimi i shpresës, i dashurisë, i forcës dhe i suksesit. E madhrojmë Allahun kur ja përmendim emrat dhe cilësitë e tij të larta. Këndë uzon Allahun në rrugën e drejtë, askush nuk e humb, ndërsa ai i cili është i humbur, askush nuk e udhëzon përveç Allahut te baraka u taala. Dëshmoj se çdo adhurim është i kotë i pavlerë, përveç adhurimi që i bëhet të madhit Allah të baraka o tala. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i Allahut, është modeli i jetës sonë, paqja, bekimi dhe shpëtimi i Allahut qofë mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë traditën e tij deri në ditën e fundit. O besimtar, frigojni Allahut duke kryer obligimet e duke u larguar prej harameve, jetoni si musliman deri në vdekje, o njerëz, frigojni Allahut që kryer nga Ademi, e nga ai Ademi kryer Havën, e nga këta të dy u shtun shumë burra e gra. Frigojni Allahut me emrin e të cilit betoheni, ruajni farefisin se Allahu është mbikëqyrës mbi ju. O besimtar, përmbajuni mësimeve të Allahut dhe thuani fjalë të drejta. Ai Allahu ju mundson të bëni vepra të mira, ju shlyen juve mëkatet, e kush respekton Allahun dhe të dërguarin e tij, ai vërtet ka arritur në një sukses dhe në një fitore të madhe. Fjala më e drejtë është fjala e cila buron nga libri Allahut subhanu teala. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të shëmtuarat janë ato të cilat në mënyrën më të padrejt janë futur në fen ton, që konzron bidate e bidatet konzron lethitje, lethitja e shpin njëre unë në zjarë të gjëhnemit. Të ndëruar vlezër dhe ju motra besimtar, e falendrojmë Allahun e madhrishëm që na mundsoj të kalojmë këtë dimër i cili ka qenë një dimër i ashpër dhe një dimër i egër. Dhe në njëtën kohë e falendrojmë dhe e madhnojmë Allahun të baraka u tala që na mundësoj të dalim në këstin të mirë, në këstin të pranverës, që të gjithë gëzohen dhe të gjithë angazhohen që ta përmisojnë jetën e tyre. Të ndëruar dhe zërbesimtar, pasi që kemi filluar në këstin
është udhës t'i kujtojmë disa ajete, disa hadithe dhe disa modele nga jeta njerëzve të suksesshëm që na nxisin neve dhe na frymzojmë që të jemi njerëz të vyeshëm, që të jemi punëtor, të jemi të angazhuar që ta përmirësojmë jetën tonë në këtë botë edhe në botën tjetër. Prandaj në minutat në vazhdim do të flas diçka se si e nxit Islami besimtarin që të jetë punëtor, që të punoj dhe ta përmirësoj mirëqenien e jetës së tij, familjes së tij dhe të shoqërisë. Të nderuar vëllezër besimtar, të dhënat e organizatave të ndryshme në vendin tonë tregojnë se papunësia është një ndër problemet kryesore. Prandaj shkalla e papunësisë në vendin tonë llogaritet të jetë shumë e lartë. Ne si besimtar, të nderuar xhamatli, të edukuar me frymën e fesë, obligohemi që këtë krizë ta tejkalojmë duke i kuptuar modelet dhe ofertat që na ka ofruar neve Islami si fe e zgjedhur e Allahut të baraka o tala. Të ndëruar besimtar, Islami është fe besim e adhrim, aqë sa është edhe shëriat sistem që e regulon jetën e njërëut. Në përmjet adhrimeve, feja synon që muslimanit tja ushej, pastroj dhe fisnikroj shpirtin e ti, deri sa me anë të ligjeve të shëriatit, feja synon që ta rregulloj jetën e njeriu si individ dhe si shoqëri. Feja islame është feja arsyes së shëndosh, synon që njeriu t'i ofroj mundësinë që ai të jetë faktori kryesor për ndërtimin, zhvillimin dhe ruajtjen e rendit në tokë. Në këtë fe gërshëton kërkesat e kësaj jete dhe të jetës së pasvdekjes. Islami në mënyrën më të bukur e edukon njeriu që t'i gjurmojë në tokë nevojat për të jetuar me fisnikri dhe ja mundson që të jetë një qenje e nënshtruar ndaj vullnetit të Allahut të plotfuqishëm. Këto dy objektiva Allahu subhanahu wa taala për këto dy objektiva Allahu te barekatu taala e krijon tokën dhe qiellin dhe çka ka në mesin e tyre. Të nderuar vëllezër besimtar, këtë temë do ta zbukurojmë duke përmendur disa ajete, disa hadithe dhe disa praktika të mira të pejgamberve dhe të shokve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht të ndëruar besimtar, Allahu i madhrishëm thot huar rrezaku dhul quwatil matin, që do të thot Allahu është furnizuesi dhe Allahu është ai i cili posëdon çdo gjë. Gjithashtu Allahu te baraka taala në lidhje me furnizimin apo pasurinë e ka trajtuar si një begati dhe si një dhunti e madhe e Zotit xhaleshanhu, që kujt të don, ja jep me urtësinë e tij dhe e privon kujt të don me urtësinë e tij. Thot Allahu zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kjo është mirësi e Allahut dhe Allahu kujt të don ja jep. Gjithashtu Allahu thot në librin e tij: "Walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur." Ai është që juve tokën u a bëri të përshtatshme, andaj ecni në përpjeset e saj dhe shfrytëzoni begatit e Allahu të barëk vëtala, me që vetëm tek aj është e ardhmja apo vetëm tek aj është këthimi juaj. Gjithashtu Allahu thët, wa ajetul lahumul ardul mejtetu ahjejnaha wa akhrajna minha khabben minhu jakulun wa gjalna fiha gjennatin min nëkhili wa a'nabin wa fejgjerna fiha min al-ujun li e kulu min thamari wa ma amilethu e i dihim e fela jeshkurun, që ka kuptimin, argument për fuqinë e Zotit, është se token e bëri të pleshme, nga e cila nxjerrin bim e ushqehen me to, bëri në të kopshte nga hurma dhe rushi, e po nga toka bëri që të shpërthejnë lumej, që të zhvillojnë jetën e tyre duke punuar, e pse të mos e falendrojnë Allahun subhanu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu thëtë, وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Me ato mirësi që ti ka dhruar Allahu, syno që ta fitosh ahiretin, por mos harro se edhe ti je hisetar në këtë jetë. Prandaj të ndruar dhe zërbesimtar, të gjitha këto ajete, të cilat u lexuan me lart, nuk ka dyshim se e frymzojnë besimtarin që të jetë ai i cili do t'i gjurmojë mirësitë e Allahu subhanu teala dhe me ato mirësi ta begatoj jetën e ti, të familjes e ti dhe të shoqërisë e ti. Të
Të ndëruar vëllezër besimtar, pejgamberët e Allahut të barakut tala ishin shembulli më I mirë që janë model për neve se si njeriu, se si besimtarin veçanti duhet të jetë njeri I zellshëm, duhet të jetë njeri I vyrshëm dhe duhet të jetë punëtor. Prandaj, vërtet pejgamberët e Allahut ishin shembulli më I mirë që na nxisin neve në këtë çështje. Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, komentatuesi I Kur'anit, thëtë se Ademi alayhi sallatu wasalam ka qenë bujk, Nuhu alayhi sallatu wasalam ka qenë zdrukthëtar, Idrisi alayhi sallatu wasalam ka qenë robaqeps, Musa alayhi sallatu wasalam ka qenë bari, ndërsa Davudi sallallahu alayhi wasallam ka qenë hekërpunues. Të ndëruar dhe besimtar, edhe pse Davudi alayhi sallatu wasalam ishte njëri ndër pejgamberët më të veçuar, ishte pejgamber dhe në të njëjtën kohë ishte mret, mirë po I lutej Allahut vazhdimisht që Allahu t'ja mësoj një zanat që mante ati zanatit ta fitoj kafshatën e gojës e ti. Prandaj të ndruar dhe zëbesimtar, e kemi shembullin më të mirë, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, ku edhe ai punante, ishte tregtar I ndershëm, ishte tregtar besnik, dhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam nuk hezitonte që të mirej edhe me punët e shtëpis, si që thët Aisha radiallahu ta'ala anha, thët I qepte robat, I riparon të këpucet e ti dhe mirej me të gjitha punët e shtëpis si që miret një zot I shtëpis. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam nxiste në punësim dhe edukon të njerëzit në atë se punësimi është lloj I adhurimit që besimtari me punën që e zhvillon I afrohet Allahut të barakut hala. Hadithet në këtë tem janë të shumta, ne do të mundohem të I përmendim disa prej tyre. Thët I dërguar Allahut sallallahu aleyhi wasallam, el jedul ulja khairum min al yadi sufla, dora e cila jep është më mirë se sa ajo dorë e cila merr. Gjithashtu thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih li rajulin salih, sahije I ka pasuria e mirë njeriu I cili është besimtar. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, et tajiru saduqul amin ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada, thot tregtari besnik dhe I drejtë do të rinjallet në ditën e gjykimit me pejgamberët e Allahut, me njerëzit e mirë dhe do të rinjallet me dëshmorët. Gjithashtu Muhamedi alayhi salatu wasalam, që ta fisnikroi karakterin e besimtarit, I nxiste me këto fjalë duke thënë: "Ma akala ahadun ta'aman khayru min an ya'kula min 'amali yadi." Thet askush prej njerëzve nuk ka hëngër ushqim më të mirë se sa atë që e fiton me duart e tij. Kanë Davudu alayhi salam la yakulu illa min amali yadi, dhe Davudi alayhi salatu wasalam ishte pejgamber që ushqehej me duart e tij. Në anën tjetër, Muhamedi alayhi salatu wasalam e trajtonte varfrin si një problem tepër të rrezikshëm për shoqërinë, për njeriu, për besimtarin, për karakterin e tij dhe I lutej Allahut vazhdimisht që Allahu ta ruan nga kufri edhe ta ruaj besimtarin nga varfria. Prandaj këtu e vrejmë se Muhamedi alayhi salatu wasalam në një farë mënyrë e ka konsideruar varfrin krahas me kufrin. Prandaj thot Muhamedi alayhi salatu wasalam, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqr, o Zot, unë kërkoj mbrojtjen tënde nga kufri dhe nga varfria. Gjithashtu Muhamedi alayhi salatu wasalam tregohet se njëri prej sahabeve që ishte I pasur ka tentuar që tër pasurinë e tij ta lëj vakëf për Allahun dhe për Muhamedin alayhi salatu wasalam. Muhamedi alayhi salatu wasalam I tha, in tadhar warathataka aghniya'un khayru laka min an tadharhum 'alatan yatafakkakun an-nas, thot nëse ti I lësh pasasit tu, nëse atyre ju lësh pasuri, është më mirë se sa ti lësh të varfër e që të kërkojnë ndihmë apo lëmosh nga njerëzit. Gjithashtu nga lutjet e shumta të Muhamedit alayhi salatu wasalam, lutje kjo e cila nuk ka dyshim se ja ofron besimtarit një lloj të shpresës, ja ofron një lloj të sigurisë dhe e bën besimtarin më fesnik. Prandaj do ta lexojmë këtë lutje të Muhamedit alayhi salatu wasalam që shpesh I lutej Allahut duke thënë: Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal wal-jubni wal-bukhli wa ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal, o Zot, unë kërkoj ndihmën tënde nga pa aftësia, nga përtacia, e kërkoj ndihmën tënde nga friga dhe kopracia. Gjithashtu, o Allah, unë e kërkoj ndihmën tënde nga kaplimi I borxheve dhe poshtrimi I njerëzve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam angazhohej që t'i bindë njerëzit se puna e ndershme është simbol I krenarisë,
së njëreut, prandaj I binte vazhdimisht ata se puna e ndershme është simbol I kënaqësisë, dhe se ajo, varësisht me cilin zanat arrihet, ajo do ta fisnikroj besimtarin, dhe se besimtari I edukuar nga mësimet e Muhamedit alayhi salatu wasalam, padyshim se do të jetë një faktor I rëndësishëm për përmirësimin dhe ndryshimin e gjendjes së shoqërisë së tij. Prandaj, dëgjoj se çka thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi bi yadi la yaftahu 'abdun babu mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqrin." Thot ai njeri I cili tenton që të përfitoj nga njerëzit duke kërkuar nga ata, thot Allahu do t'ja hap atij dyert e varfris. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam I edukon të njerëzit që të jenë të pavarur dhe që vetë ta fitojnë punën e tyre, vetë ta fitojnë, ta përmirësojnë miqenin e tyre, thot I dërguar Allahut, la in akhadha ahadukum hablatahu fayati bi hazmati al-khatabi ala dhahrihi fayabi'uha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairul lahu min ay yas'al an-nas 'atawhu aw man'uhu. Thot pasha Allahu, nëse dikush prej jush e merr një konop dhe del në mal dhe e kap një tuf me deg apo me pem, e shet atë me këtë e ruan derën dhe fytyrën e ti, është më mirë se sa të kërkojnë nga njerëzit, se njerëzit din të japin dhe din të refuzojnë. Të ndëruar dhe zërbesimtar, sahabet që ne aspirojmë t'i kemi shembul në jetën tonë, nuk ka dyshim se janë shembuli më mirë që na nxisin neve, që na frymzojnë neve, pra jeta atyre, praktika atyre, është një model shumë I mirë të ndëruar vëllezër besimtar, që të gjithë neve të na vetëdijsojnë se si besimtari duhet të jetë I pavarur dhe se si besimtari duhet që me vetë organizimin e tij, me vetë punën e tij, ta organizoj jetën e tij. E kemi shembull Omerin radiallahu ta'ala anhu, që ishte prisi besimtarve. Omer radiallahu ta'ala anhu, ka njëherë I pëlqenin disa njerëz që ishin me pamje shumë të bukur, dhe pyte Omer radiallahu ta'ala anhu se me çka mirën këta njerëz. Nëse I kishin thënë Omer radiallahu ta'ala anhu se këta nuk mirën me asgjë, atëherë Omer radiallahu ta'ala anhu më njëherë I nënvefsonte ata njerëz. Gjithashtu tregohet edhe një rast shumë interesant në kohën e Omer radiallahu ta'ala anhu, pasi që e fali namazin e xhumas, del nga xhamia dhe I vren disa besimtar që e kishin bërë traditë të ndalen çdo xhuma tek dera xhamis dhe t'i luteshin Allahut që Allahu t'ju dhuroj furnizim nga qielli. Omer radiallahu ta'ala anhu I pyeti se çka veproni ju këtu? Thet ne I mbështetemi Allahut dhe kërkojmë nga Allahu që ai ta përmirësoj gjendjen tonë. Omer radiallahu ta'ala anhu në mënyrë kërcënuese ju drejtua atyre duke ju thënë: "A keni dëgjuar ndonjëherë se qielli ka zbritur ari apo argjend? Ngrituni dhe punoni, kërkoni furnizimin e Allahut subhanahu wa ta'ala." E pastaj ju lezoj ajetin e Kuranit: "Fa idha qudhiyat is-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min rizqillah." Thot kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndauni nëpër tokë dhe kërkoni begati nga begatitë e shumta të Allahut te baraka wa taala. Gjithashtu të ndrojë vëllezër besimtar, Enesi radiallahu ta'ala anhu na tregon një shembull shumë interesant që ka ndodhur në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku njëri nga të varfrit e ensarve ka ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe ka kërkuar lëmosh. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e pyeti këtë varfrin dhe I tha: "Apo se don ndonjë kapital në shtëpinë tënde?" Ky I varfri I tha: "O I dërguar i Allahut, nuk posedoj ndonjë kapital, përveç se e kam një pëlhur me të cilën mbulohem dhe shtrihem në të. Po ashtu thot e kam edhe një ibrik që e mbushi ujin dhe pi nga ai." Muhamedi alayhi salatu wasalam I tha: "Misil ato dyja, misil këto dy gjëra." Dhe një ditë I kapi në dorë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe doli para sahabeve dhe ju tha: "Kush dëshiron që të mi blej këto dy artikuj?" Njëri prej sahabeve I tha: "Unë, o i dërguar i Allahut." Edhe pse të ndëruar vëllezër besimtar, ato dy artikuj nuk kishin ndonjë vlerë të madhe, mirë po sahabet me qëllim që mos ta turprojnë Muhamedin alayhi salatu wasalam, njëri I tha: "O i dërguar i Allahut, thotë unë do t'i dhroj ty një dirhem dhe mi jep këto dyja." Muhamedi alayhi salatu wasalam thoshte apo ngriti zërin më lart, thotë: "A ka dikush që më shton, më shtoj më shumë dirhem?" Njëri prej sahabeve tha: "Unë t'i jap 2 dirhem, o i dërguar i Allahut." Muhamedi alayhi salatu wasalam
i adhuroj ato artikuj, e mori dirhemin, i mori ato dy dirhem nga ky sahabi, dhe e thiri atë varfrin e i tha, merë një dirhem, usheje familjen tënde, ndërsa me dirhemin tjetër, bleje një sopat dhe masjel mua. Ky sahabi, ky lyps, ky i varfër, shkoj dhe e përfili porsinë e Muhamedit alayhi salatu wasalam, e bleu një sopat dhe ja sjelli Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Muhamedi alayhi salatu wasalam e mori një shkop dhe ja bëri bishtin asaj sopates dhe i tha merr këtë sopat dhe shko në mal dhe puna prej dru e shiti ato. Ka vepruar kështu disa ditë saqë thot Enes radiallahu ta'ala anhu, ky sahabi apo ky lyps një kohë të gjatë është larguar prej nesh saqë nuk e kemi parë. Derisa një ditë është kthyer në mesin e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i kishte fituar 10 dirhem. Me ato dirhem kishte bler rroba dhe i kishte ushqyer familjen e tij. Prandaj të nderuar vëllezër besimtar, nuk ka dyshim se ky shembull është një shembull shumë i mirë ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë direkte ka marrë hapa konkret që ta zbuz varfrin dhe t'i edukoj njerëzit që ta fitojnë pasurin, me ndjerin dhe me krenarin e tyre. E lusim Allahun subhanu wa ta'ala që Allahut na bëj krenar, që Allahut na bëj fisnik, që Allahut na bëj të vëmendshëm dhe të zgjuar, të jemi prej atyre që i dëgjojmë këto porositë të Allahut dhe këto porositë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Jemi prej atyre që vërtet do të marrim hapa konkret për ta përmirësuar gjendjen tonë e padyshim nëse ne jemi të sinqertë. Atëherë Allahu do të apërmisoj gjendjen ton, wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa li kulli dhembin wa khatit e fastaghfiru, innehu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd. Përsëri falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Dërgojmë salavatën mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë traditën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, duke ditur se jetojmë në një vend të varfër, atëherë duhet të jetojmë me realitetin, duhet të angazhohemi të gjithë për të dalë nga kjo krizë e varfërisë. Ne si pjesë e shoqërisë, duke u frymzuar nga të gjitha këto citate të cilat u lexuan më lart, duhet të marrim hapa konkret për ta përmirësuar gjendjen tonë. Ne jemi të bindur se Allahu ka mundësi të zbresë nga qielli ardh dhe argjend, por kjo nuk është nga ligjet që ka vendosur Allahu për të funksionuar kjo gjithësi me kodin e drejtë të Allahut të barëk vëtala. Andaj të jemi të angazhuar e të përpiqemi të gjejmë punë të ndershme për të përmirësuar jetën tonë. Mos harroni se Zoti nuk e ndryshon gjendjen e një popullit, edhe pse ai ka mundësi për të përmirësuar nëse ata nuk marrin iniciativa për të vetë përmirësuar. Gjithashtu të ndruar dhe zërbesimtar, mos të harrojmë një kod të Kur'anit që Allahu subhanu vëtala i edukan apo i nxit besimtarët që të bashkëpunojnë mes vete në punë të mira, ku Allahu thot: "Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, wattaqullaha inna Allaha shadidul 'iqab." Bashkëpunoni mes vete në punë të mira, në një fjalë të pasurit le t'ju ndalin ndihmë të varfërve, dhe ata të varfrit le të kënaqen me ato paga që ju kanë caktuar, e të mos jenë me ndjemdhëj, e të mos e nënshmojnë pagën, nga se më mirë është ta marrësh një pagë qoftë edhe modeste, se sa të jesh demel, se sa të jetosh në kurrizin e të tjerëve. Gjithashtu të ndëruar ju të pasur, mos harroni se pasuria është e Allahu subhanu tala. Allahu ju ka dhruar atë pasuri me qëllim që t'ju ndëroj juve, po në anën tjetër dijeni se ajo është edhe sprovë. Prandaj Zoti xhaleshanuhu do t'ju pyes juve se si e keni fituar apo si e keni shpenzuar pasurinë tuaj. Dhe së fundi e lusim Allahun e madhrishëm që Allahu të na dhurojë besim, Allahu të na dhurojë shëndet, Allahu të na dhurojë pasuri dhe çdo të mirë në këtë jetë edhe në botën tjetër. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima katira. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad
kema salajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inna ka fil alamin hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kema barikta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inna ka fil alamin hamidun majid. Inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.